Për vitin e ardhshëm po planifikohet 2.4, ndërkohë që këtë vit, s'besoj që do morin ma shumë se 1.2 miliard, do të këtë hyra për këtë vit, shteti, ndërkohë që këta perrisin bugjetin e 2.4. Qa do më thonë? Ne jemi të futë në krizë, në borgje, qytetarë, këta shtetin jenë të futë, qytetarën të futë në borgje, të rritë borgje publik, të rritë... Po, duhet më rritë. Unë jam për më rritë. Paret për krizë duhet, që tash duhet më gjetë paret edhe me instituin. Sot nuk ka koha për me kursujë. Unë jam për më rritë. Sot qaj që folë që shteti po jenë në bërgjë, e ka gabim. Shteti, familja, jenë në bërgjë në rastet jashtëzakonshme. Pandemia është rast i jashtëzakonshme. Gjermania ka rrit 70% borgjin publik. Po atëherë tash nuk ka momenti me folë po hym borgje. Jo, jo, ne po hym borgje, po problemi është qysh po hym borgje. Po hym borgje pa e zgjidh problemin, sepse prapë nuk po kemi përkraje për qytetarë, nuk po përfiton qytetari për këti borgje që bojnë shteti, nuk po përfiton biznesi, nuk po kemi rritje të punësimit, s'po kemi shamëll pages për punëtorët e papunë. Hajde, ju këtë ato 500 biznise të tuja, edhe që jo biznise tona sot, pe i sodit, se cili ka një email, ka një mesaj Facebook, ka një telefonat, se cilin deputet parlamentit Kosovës, pa marë parasin se cilës i kanë postat e tyne, t'ja uqojmë ka një letër edhe të kërkojmë. Mas tjeti këna me folë, ata jënë vendimarësit. Ne si otë, për 3 ditë rësht, kemi dalë gjatë seonca parlamentit kur ka pas, kemi dalë para parlamentit edhe ju kemi dhonë kërkesa tona që me i pas parasysh me i diskutu. Ja u kemi dërgu një mail, edhe ja u kemi dërgu në post zyrtare. Pak, prapë, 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 e vëllasht. Po jo më punar, jo munar. Në që kanarim, i kemi thirë shefat e grupët parlamentare, i kemi thirë kryetarët e partive, me ja u sqaru si ku jeni kana dërgoni. Këta 30.000 pa punë, ose 20.000, e 50.000 nesër që pa punë, kur mesin pa punë, këta nuk jonë në nëmbrojtjën e shtetit, edhe pse kanë pagu tatime, trost, me vite, nështëta 20 vjetë ka pagu, 18 vjetë ka pagu tatim, dhe sot është meti pa punë, dhe shteti nuk e trajton si qytetar ato, nuk i jep asgjë. Domthonë, pare duhet me shku që atë, të qytetarit, të biznesi jo, me majtë. Po, po rritet po libi qase ma proaktivit komunitetit po rritet po rritet buxheti një fjali duhet me thonë jo, po se kritikum ball mirë mirë po rritet buxheti po nuk po rriten hyrat për qytetarin që të bëj.